Numri të huajve që zgjedhin Shqipërinë për të punuar dhe jetuar është rritur ndjeshëm vitin e kaluar. Të dhënat e Instat tregojnë se në fund të vitit 2023, numri të huajve me leje qëndrimi në Shqipëri rezultoi 21.406 banor, duke pasur rritje me 18% krahasuar me vitin 2022. Sipas origjinës, shtetësit e huaj në vendin tonë dominojnë nga kosovarët, më pas italianët dhe turqit, gati gjysma e tyre janë për të punuar. Sipas revistës Monitor, numri të huajve me leje qëndrimi dominojnë nga meshkujt me 64%. Kundrejt femrave me 36%. Numri aplikimeve për leje qëndrimi në Shqipëri në vitin 2023 ishte 12.430 aplikime, duke shënuar një rritje me gati 23% krahasuar me vitin 2022. Të huajt me origjinë nga Kosova, Italia dhe Turqia përbëjnë numrin më të madh të huajve me leje qëndrimi në Shqipëri në vitin 2023, respektivisht me 3712, 3375 dhe 1693 banor. Të huajt me origjinë nga Europa rezultojnë 15.223 banor në vitin 2023 dhe përbën 71% të huajve. Punësimi është arsye kryesore e lejeve të qëndrimit të huajve në Shqipëri në vitin 2023.